Bashkia e Tiranës rezulton të ketë patur 1.4 miliard lek detyrime të prapambetura për vitin 2023. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, rritja ka ardhur nga zëri detyrime të tjera që kanë arritur në rreth 1.4 miliard lek nga 800 milion lek që ishte në fund të vitit 2022. Në këtë zë përfshihen detyrimet e krijuara nga pushteti lokal dhe vendime që burojnë nga gjykatat e vendit dhe ato ndërkombëtare në dëm të buxhetit të shtetit. Vet bashkia nuk ka bërë publike të dhëna mbi borxhin e prapambetur, ndërsa për këshilltarin e Partisë së Lirisë, Petraq Milo, në 3 vjeçarin e fundit, Bashkia e Tiranës ka shtuar volumin e detyrimeve të pashlyera. Bashkia e Tiranës për 2023 nuk ka raportuar në mënyrë transparente dhe kjo është një çështje tjetër e dytë. Në mënyrë se cila është struktura e detyrimeve, duke thënë të tjera, domethënë kur në fakt gjykohet që edhe ajo sipas edhe ecurisë detyrimeve të gjitha bashkive dhe vetë Bashkia e Tiranës një pjesë të mirë të detyrimeve kanë në detyrimet e pashlyera për shkak të investimeve. Bashkia e Tiranës transmeton çdo vit fondet të pashpenzuara. Kemi situatë ku fondet ka fonde, gjendje të fondeve të papërdorura dhe në kohë nuk shlyen detyrimet që ka për furnitor, të dyshim për investitor. Edhe antari i opozitës në Këshillin Bashkiak, Ilir Ali Mehmeti, thotë se situata e krijuar nuk vjen për shkak të mungesës së fondeve, por prej keq menaxhimit të tyre, pasi vëmendja kryesore është tek pagesat që duhet të shkojnë tek inceneratori dhe policia bashkiake. Shton parat vetëm për shpenzimet administrative, shton parat vetëm për policinë bashkiake, shton parat vetëm për inceneratorët. Kujdes, jo pastrimin e qytetit, ky është zëm vete, për inceneratorët që nuk ekzistojnë fare, dhe ul parat për trashëgiminë kulturore, ul parat për arsimin bazë, ul parat që i përkasin rinisë, ul parat që janë për sportin, ul parat për shërbimet publike, ul parat për mbrojtje nga zjarri, nga përmbytjet, e me radhë pra të gjitha shërbimet që neve na duhen si komunitet, ulet fondi dhe për gjitha shërbimet që ne nuk na duhen për fryen falso administrative dhe inceneratorit që se ekzistojnë, shtohen parat. Në vitin 2021, 15 nga 61 bashki të vendit ishin zhytur në borxha, ndërsa dy prej tyre u shpallën në prag falimenti. Nga të dhënat e publikuara nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, 5 bashkitë me borxhin më të madh të grumbulluar ishin Kavaja, Tirana, Vora, Malësia e Madhe dhe Pogradeci.